Leku ka regjistruar një nivel të ri mbi çmimin ndaj valutave dhe sidomos monedhës së përbashkët europiane. Në mbyllje të kësaj jave u këmbyen me 104.42 euro, sipas kursit zyrtar të Bankës së Shqipërisë. Ky është edhe niveli më i ulët nga 25 gushti, ku monedha europiane regjistroi vlerën më të lartë në 110.58 lek, pas një ecurie zhgënjyese gjatë sezonit turistik. Ndërkohë dollari amerikan ka rifituar lehtë terren, duke u këmbyer me 97.84 lek, por mbetet sërish në vlera ende të ulta. Biçmimi i lekut ndaj valutave u shpjegua me hyrjet e larta të këtyre të fundit gjatë një sezoni të suksesshëm turistik, por ndonë se kjo është lënë pas tashmë, ecuria e euros vijon në rënje nga dita në ditë. Nën çmimi i euros ka qenë një nga shqetësimet kryesore të supermarketeve shqiptare që prodhojnë për eksport, të cilat i vlerësuan humbjet në mbi 50 milionë euro, por nga ky fenomen është shprekur edhe buxheti i shtetit. Sipas të dhënave zyrtare, vlerësohet se arkës së shtetit i mungojnë të paktën 15 miliard lek deri në fund të shtatorit për shkak të programimit të ardhurave mbi bazën e supozimeve të kursit të këmbimit euro lek për rreth 120 lek dhe dollar lek rreth 110 lek. Ndërkohë, megjithëse ka ulur ndjeshëm huamarrje në tregjet financiare ndërkombëtare, Ministria e Financave shën rritje të ndjeshme rrezikun e kursit të këmbimit sa i përket borxhit të jashtëm. Për të frenuar disi këtë nënçmim të euros në fillim të muajit gusht, Banka Shqipërisë njoftoi se do të rriste kuotat vjetore të blerjes së monedhës europiane në treg nga 220 milion në 300 milion, ndërkohë guvernatori Sejko ka deklaruar disa herë se nëse do të vërehen luatje të pazakonta, institucioni që ai drejton do të ndryshojë sërish me blerjen e eurove në tregun e lirë.